Laert Vasili dhe Valbona Mhilli kanë diskutuar me njëri-tjetrin sa i përket marrëdhënies së tyre. Valbona i ka kërkuar Laertit që të ndërpresë miqësinë e tij me Rozanën, ndërkohë që aktori ia ka kthyer me të njëjtën monedhë sa i përket miqësisë së saj me Jozin. Kam thënë, unë nuk dua që t'ju shikoj bashkë sepse ndihem xheloze, sepse këtë djalin dua ta njoh, tha Valbona. As unë nuk dua të të shoh me Jozin, sepse ndihem xheloz. Po të pashë më me Jozin nuk të flas më në shtëpi, ia ktheu Laerti. Edhe unë po të pashë me Rozanën nuk të flas më në shtëpi, i tha Valbona. Unë nuk e kam çift Rozanën. Nuk është single Rozana. E kam shok unë atë djalin, e sqaroi Laerti. Pse unë e kam çift Jozin? Edhe unë e kam shok Jozin, reagoi Valbona. Po është single dhe shok nuk e ke sepse në prime nuk ishe shok me të. Në të parin, që e pamë të gjithë bashkë. Nuk e njihje. Tani gënjen apo jo, e pyeti Laerti. Unë e kam njohur Jozin thjesht nuk kam reaguar se s'kam dashur të reagoj, tha ajo.